shpërngulje të dhunshme nga Sanxhaku i Nishit i familjeve shqiptare nga hegemonet serb bën që qindra fshatra të boshatisen nga banorët e tyre shqiptar e që sot e atë ditë vetëm toponimit ju kanë betur, ndërsa banorët e dikurshëm shqiptar për të mos harruar sfidat shekullore arritën të ruajnë mbiemrat e tyre me emrat e fshatrave të parve të tyre, duke bartur historinë fillimisht orale nga goja në vesh e më vonë edhe duke shkruar për padrejtsinë shekullore ndaj shqiptarve autokton. Si pas të rronave të plegjve, që se i kom digjuhu në ata, na kemi arë në largën Gërbac, në mes vlase edhe Gërbacit, pe një veni qujtën Stalaq, ku bashkohen Marava Perëndimore dhe Jugore, atje e vendi, në Stalaq ka qenë. Pe Stalaqi kemi mri në Gërbaq, të orë të klena. Pe i Gërbaqit jemi vendosi në Kik në vitin 1878. I riu i kohës, Halil Mushica, i cili u ka ofruar një shekull i jetë, ma mendje e freskët i sjell Mornica jo vetëm atij, derisa rrëfen për gatishmërinë dhe atë dhe dashurinë e mulla Idris Gjilanit, i cili para banorëve, luftëtarëve dhe prorëve bëri apelin për ruajtje të tokës tërgjyshore, ku ishin vendos fise të shumta shqiptare pas përndjekjes nga Sanxhaku i Nishit në fshatra të malësisë së Gollakut, e që edhe aty ishin të padëshirueshëm për regjimet e kohës të Serbisë, kujton Halil Mushica. Në qëtë vend bashku jemi na këtu, ka qenë shumë e i mushur në dite, ka mesi i korikut, shumë njerës ka posh civil, shëtar, ushtar, e pror. Atë, të quba atje, ishte Ljotvaku. Tha, hajde shkojmë në të gjojmë, se po vjen më ladrë Gjilani. Erdhëm këtu, edhe me andje të mare, e kom të gjojmë më ladrëzit. Ka thonë, o, këndi bëjtë e mi, po lejmërojnë forçat maja, që dënë me në sulmu, partizant, apo qëtnikt, sërbë. E na, bëjtë e mi, do të mbrojmë, ne me të zotit, ne me të armëve që i kemi, na do të mbrojmë. Si në shojmë me hi, me shkelë, tokat tona shqiptare, të cilat kanë mbrojt, dhe në bëvardem të fort tonë. Por, nëse, ata dërzohen, për lajdrizi ju përëshit, për si kështë trajtoni. Mjeru armët edhe dërzoni në shtabë, ku ka qenë shtabë në goshtë. Po të fjallë, që i tha Hoxha këtu, shumë mirë në nërën edhe nërën në gzimë për njëve. Sepse, tha, ata që jënë vra për para, me sërbë, ku jënë? Ata jënë shëhit, ata jënë gjenet, e me loqet, i sona gjënaballoj i pysi, na jënë mirë, dhëtë shumë mirë jemi. Veç edhe një kusht me në plëcu, me dollë këtu në këtë dhe me liftuë, pra dhe, ej, ata më sëndalin, jënë dhekur, po juve ju kohë më ladrizi shëhit gjallë. Nostalgia për vendlindjen edhe për kunder sfidave të kohës mësusin veteran të arsimit, ishtëriju në kohës e bën që shpesh herë sodit hapsirat e fshatrave të Gollakut, dërsa skicimet e hartave të rezistencës karshi sulmit të partizanve të Jugoslavis, mbi shqiptarët, e rikthej në kujtime të veçanta të shqiptarve të cilet u maltretuan dhe shkatruan në format të ndryshme, në emër të qlirimit që nga lufta e dytë botërore dhe vrasjeve sistematike të rinjve shqiptar në armatën Jugoslave, kujton momente të vështira Halil Mushica. Këtu jemi në trollin e vorëve tonat mshëzve, kur jemi vendos mas përgullje se Kongresit Belinit. Këtu është i vëroshën gjyshi e më Halili, jënë të vëroshën e kushërit e tina, në të vëroshen i Sufi dhe i Drizi. Do të thëtë se këto troje, po këto verën përgjësi, jënë të shqiptarve, den e babadem. Por, qeveris sërve, këra Gjorgjevicve e tjera, u kanë përguë shumë. Pse jemi shqiptarë? Në kanë shpërguë për i rethit Nishit, jemi vendosë këtu.
atëherë në atë kohë, edhe ju kanë përgu gjerë, por na që kemi punu në arshim, që të përgu brezit të i, që ata të ndojnë gjithëherë, me në kujtë anë mishë të majnëjeve, të kanë bu krimët vaja. Në shërbimi në uftarak, 56-ën, kanë dhekë edhe shumë të i. Organi uftarak, që i ke plonë pak, të thonë, kë uftar, këtej pe kamionë u mërtë, kë uftar bëndë dhe drashe, kë uftar randuj. Asë njësër konë dërteta, e në dërta edhe vlahim, në përgjëra vaqë, bërë të gjëgërëm i kardekë. Jem shku e kom barë, edhe kom prukëtu, e kom vëru të përgjët e të parë tonë. Nuk e harroj porosinë e mësimdhënësve të normales e Elbasanit të cilët na kanë edukuar shumë duke na thënë, në atë fshat ku je i afroni fshatarët me atë gjuhë të cilën e flasin, dhe si kur dhe njëherë të isha e ri, prap do të merresha me këtë profesion, ndërsa ky fshat ka qenë arsim dashës dhe pa hezitim nga ky fshat i kanë dërguar edhe vajzat në shkollë, konform regjismit të oficarisë të veterani arsimit Halil Mushica. Kom kry kursin pedagogik, gjimnazia në Prizren, edhe plecia e rrethit, kamendicis, më ka ta këtu më përdu. Kur kom barë këtu, kom gjithë febe morirën të panicis me 4 klasë. Atëherë, mua me dau 2 klasë, me të parën edhe me tretën, dhe të tëtë me klasë të kombinume, kom përdu këtu, të atë vetë. Më ka metë, si kujtim, mas me harru kur, kur më kanë thonë vendimin, marë me punu këtu. Edhe komar ditarën, ka qenë gjyrt për himt. Ka qenë gjyrt për himt, edhe sosi që ka qenë këtu, me 4 klash, në byti, si dhe të klash për merë, so, për të parën edhe tretën. O konë vështirë me punu me klash të kombinume, dhe ja konë fillu punës, i konë marë ato klash, i kom vendos në tërshat në paralele, ka qenë bashk, klasha e parë dhe e tretë, klasha 2 dhe e 4, edhe kom fillim për të punë këtu. Por, kom qenë te për i gëzushëm, që më ka do ajo detyrë me prunë nërshim. Po, unën tjetër, e kom një pak vetën, e ranë, e kom një vetën si, ka qenë vështirë me punu në nërësim në të kohë. Pa tekste, pa lokal dhe pa përgaditje, pa rësion e sa dojtë. Objekti i shkollës e vjetër ka qenë dhe gjasojnë atë nërtë. Ka qenë një ndërtesh dhe i privatë të gati, të cilën e kanë ndërtu Gjavit Podina si lokal komunal. Për komunë, por u shfuzuar tërë për shkollë. Në tërësit kanë qenë shumë të gëzushëm, kanë pritë shumë mirë, se unë isha i ri, i veshën mirë, edhe, kur kom dalë para nëzonsëve, dhe unë kom një veshën të knoqër, por akso edhe nëzonsët, por edhe përëndet më kanë pritë shumë mirë, edhe më kanë përshëndit kujë të akubë mu. A kishit shumë nëzonsët herë? Ka qenë, të gjitha klash për të parës. Klasës parë, dytë, 34, të gjitha të në kënë për angazit ka 30 nëzërësa. Po në të kohë. O kënë shkollë, këtu e pashë me nëzërësa, se ka të një hej i marrë ashtu. Por me gjithatë, a ishin nëzërësa vetëm këti katuni, apo dhe katune për rreth? Për i këtu e të ishin e dy katun dhe qira, në Voshel, që atë jo në Voshela, për katun dhe Voshel, edhe në Gjellarë, Karidel, nërta, që të ramë, që hajat, ka ndrohtu. E ndera ta në zonësa, që më kujtuon shumë mirë, sot është general, Ramadan që haja, që e gjellarës. Ishte në zonësi juaj? Zonësi jemi. Për gjësi, në zonësi i shokut tim, por ku kam mërgu haj, unë e kam surate, edhe kanë qenë, këtu, kanë qenë,
bashkëtar kryeziu, qavit kryeziu, ka qenë dalje për lau i Brezisës, ka rra këtu. A keni qenë shumë kolegë të cilët keni dhënë mësim ju në atë kohë këtu? Atërën, klasë të ulta, fillon vetëm dy kemi qenë. Unë edhe femi morinë e të banicës. 42 vjeti kisha punë me ditarë në dorë, gjithan dhej në fshatra të Gollakut shton Halil Mushica. Viti shkollor, 54, 55, kom punu shkollon të tëllër dhe vëshesit. Tash shkon me Prishtinë. Po, viti shkollor të ashtë vjen, 55, 56, kom punu në Vileglo. Pastaj, pe Vileglo kom punu në Laqic, pe Laqicit në Sedlarin Turë Krena, kom punu përtej në Poliqk, në Poliqk, për e Poliqk e në Lisoqk. E në Lisoqk kom qenë drejtori shkollës, edhe kom kërku në Lisoqk më hopë klasa 5, se ishë vetëm të të klasa 4. Dhanëse që kryshin klasën e 4, ura ke largë për më ronë hëvësh, edhe me rifatë Berishën. E verbanit, rrash me të në kontakt. E dhe tha, bënë një kërkes, për klasë 5. Po qush me bu kërkesit, ne me në përnëve. Ne me në përnëve, po dojmë me hapë klasën e 5. Unë e bënë kërkesit, e dhe tha, nëse, nuk pranohet, letë vinë disa shatëtarë, që shtu me shkopi, atje, të kërkojnë, nëse provohet, kërgjë. Falë, a i ka qenë ministë të jashtëmit, edhe kërkesa u aprovu. Edhe erdhen, erdhë vetë. Ta është pëjdojmë kuadrat, pëjdojmë asimtarët, me punu. Po, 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 vazhdoni, vazhdoni. Po, pëjdojmë asimtarët me punu. Gjuhë Shqipe, morë të Rajf Morina. Gjuhë Shqipe, morë Rajf Morina me ronë. Matematikë mërë hajdi Shahici, hajdi Rasoni. E kështu që erë lënë dhe rënë, erë të pytja me marë serbishten edhe frangishten. Unë e serbishten e disha mirë. Po, por frangishten se disha, por unë e mërë a frangishten. Me dhënë frangishten, vesh me fillu. Qëka me bo frangisht? Fjallori i mirë, bollish, pe fjallori i nëzisha emnat përshkrim i trupit, veshve, gojës, unër, përshkrim i rëndis në klasë, banka, dretarja, dera, edhe. Basha gjesha fjali, ku të shokjo rrugë me pytë, frangishtë, cëllën hotel me fjetë, që shëtëjnë bukës, edhe, o rreqa frangishtin. Ish veterani arsimit, mësusi Halil Mushica kujton momentet të rëndësishme kur e përmbyll procesim si morë në shkollën e fshatit Hogosht. Pas kalimit të shkollës filore Lisoqk, rrash këtu në Hogosht. Kjo shkollë nuk ka qenë atëhere, ndërtesa, ka qenë matë në fshat, atjen me një ndërtes tjetër, e ka pas e në shkolla filore Kika Hogosht. E dhe, aty unë e këmë rrahë. Kom fillu mësimin me një klasë, isha i knaqër që kishë bërë arsimtarë. Kisha punu me dy klasë gjithka. Këtu mundo klasa e parë. Fillova punën dhe isha të jetë i knaqër. Në këtë vend, këtu. Në vitin 1990, pash plotërin dhe të reja duke prit vend të punës dhe njëkosisht banoja në mjedis urban, thot mësusi Halil Mushica, nërsa kolegve në përshëndetje u apërcolla një mesazh të adhëtarit Hasan Prishtina. Shkova të drejtori. Drejtori ka qenë Jakup Latifaj, në zonë që jam. Shë bëhë drejtor. Dhe i thash, shoku drejtor, a mjep dokumentet së të përshkojnë pension. Pse e sa përqani? Njëm vjetru, thash. Po, të taj për gjelarit, ka të tretë rabot. Tha, po, t'jap, edhe kom me një bëgjësysh. Hina, salë në asimtarve, edhe, jo paracit, të ndëruar kolegë, kërë kom bërë këtë ditarë dorë, ka qenë gjyrën e përhemtë, e tash ku të e dërzaj, ka gjyrën e kuqe.
e jo ka mërzit da shumë, por do të shkojnë pension. On dartë e kolektivit këtu, të gjithë për më shikojnë që kanë dore, se atëherë ka një qërtu, ka një kërë i zeshin bytje. Thash, jo, thash, në përshkoj vetë në pension përshkoj. Ere, u përshëndeta me të gjithë, kur kom donë në pension, edhe jom këthy për zyrë këtu, edhe ku jom taku, u kom pronë, ma se në rënë e profesionin, por punoni ma shumë, që kom punu na, gjenerat e vjetër, sepse, kom lezu të më në merë, kur thotë Hasan Prishtina, truni dhe shpirti i kom dhe të arsimi. Ku kam shkuar, kam dhënë porosi ishton mësim dhënë si veteran Halil Mushica, i cili vizitoj objektin shkollës Skënderbeu në Hogosht, ku edhe kishte mbyllë procesin e punës në mësim dhënje. Ku kom shkuar, i kom porosit mësani, bëhet vleshëm për veti, e bëhet vleshëm për përënd dhe për ardhej, kështë porosi i kom dhënë. Mikpritja dhe respekt ju kushtua veteran të arsimit Halil Mushica, i cili u prit nga stafi shkollës filore Skënderbeu në Hogosht, ndërsa njërin nga nxënësit e tij, tash poet, Hajrushe Denica, kujtoi qaste të lumtura dhe respekti për ish mësimdhënësin e tij, përfshirë këtu edhe veteran e arsimit Halil Mushica, të cilit i dhuroi disa libra botime autoriale. Baca Halil, une këtu kom fillua shkollën fillore, vitin 1968. Shtatori vitit 1968, shkolla Skënderbeu, pasi që dy vite më herë ka qenë shkolla Kika. Këtu në 66-67. Edhe tash, kom fillu me Latif Sërmogje, mësusi im i parë që më ka mësu shkrunin e parë, mësusi im ka qenë Latif Sërmogje. Po edhe Mehmet Ahmeti. Ju, shpesh herë, në keni ndru ju, kolekte ju në mes vete dhe kam qenë edhe në zonë si jote. Për hirë të asajna, 12 dite shkollë këtu dhe për karierën tone, kanë dëshirë të ndaj disa veprat mjetë, atë saj kisha këtu me vete. Me shaj respekti për mësusin këtë. Shumë falemirë dhe të jetë i lumëtër. Të jetë i knashën jam, kur? Zonëshe im, kam rri me qenë shkëntar i famshëm i joni, edhe këto kika një, kika dy, kika tre, që atë qenë këpo dalëmësët, jam tjepër i knaqër, të farënderoj shumë. Respekt, ishte knaqësi. Kontributi mësimdhënësve mbetet i paharuar, ndërsa ta ndjehen të lumtur kur shohin nxënësit e tyre në profile dhe vendodhëheqëse të ndryshme, të cilët me punën e tyre profesionale po i fuqizojnë institucionet e shtetit të Kosovës, të synuar nga shumë gjenerata, të cilin sot po e gëzojnë qytetarët e saj.